Gjatë 24 orëve të kaluara sipas statistikave të sektorit për punë të brendshme Tetov, në izolim me vendim të Inspektoriatit Shtetror Sanitar Shëndetësor, janë evidentuar 63 persona të rinj, të gjithë nga Tetova, ndërsa janë kontrolluar 375 persona, 352 nga Tetova dhe 23 nga Gostivari. Sa i përket vet izolimit, gjatë kësaj periude kanë nënshkruar deklarat 12 persona, të gjithë nga Tetova, dhe shkryer kontrol ndaj 123 personave tjerë, edhe atë tek 73 persona nga Tetova dhe 50 nga Gostivari që janë në vet izolim. Gjithashtu për parandalimin e përhapjes së virusit COVID-19, ndaj 94 personave, 56 nga Tetova dhe 38 nga Gostivari, janë përgatitur flet pagesa për kundërvajtje, për mos veprim si pas regulave gjatë periudës e epidemis, për mos mbajtje të maskave mbrojtse. Në bashkëveprim inspektoriatin shtetror të tregut janë kontroluar gjithsej 104 objekte hotelerike, 31 nga Tetova dhe 73 objekte nga Gostivari, kështu që tek 2 objekte në Tetov dhe 1 objekt në Gostivar, është konstatuar se nuk është respektuar protokolli i punës. Ndërkohë gjatë natës kaluar në mbar vendin, 435 personave u janë dhënë vendime për izolim, derisa 75 të tjerë kanë nënshkruar vendim për vetë izolim. Nga ana e zyrtarve policor janë kryer kontrollet e rregullta ndaj personave që veçmë gjenden në izolim dhe vetë izolim. Me çrast është evidentuar se 8 persona nuk kanë respektuar masën për izolim dhe vetë izolim. Gjithashtu, sa i përket masës për mbajtjen e maskës mbrojtse, janë regjistruar 641 shkelje.